Më shumë se 1200 gjoba u janë shqiptuar shoferve nga policia e Kosovës në rajonin e Ferizajt në javën e kaluar. Ndërkaq 12 timonierve u janë marrë përkohësisht patent shoferët për kundërvajtje më të rënda në komunikacion. Sa i përket rasteve pak më të rënda, e kemi pas një grabitje të armatosur që ka ndodhur me datën 6/3 në një rrugë lokale këtu në Ferizaj në një pikë karburanti. Një person i maskuar dhe në nënkërcnimin e armës ka rritur që të grabit rreth 300 euro. Policia rajonale Ferizajt i kanë marrë të gjitha masat në identifikim të kryesit kësaj vepre dhe është duke punuar intenzivisht që të zbarë sa më shpejt këtë rast. Ndërsa janë raportuar 15 vjedhje, nuk kanë munguar aktivitetet tjera të policisë. Kemi pas 464 pika kontrolit, janë kontroluar 3894 automjete, janë legjitimuar 4481 persona, janë konfiskuar 5 automjete, janë realizuar 30 urdhresa të gjykatave për persona që nuk janë përgjigjur gjykatave. Janë raportuar 3 raste të dhunës familje, një në Kaçanik, një në Ferizaj dhe një në Shtërpës. Janë regjistruar gjithsej 28 aksidente, në asnjërin prej tyre nuk ka pasur raste me fatalitet. Te egalimi shpejtësisë vazhdon të mbetet shkelja më e shpesh në trafikun rrugor. Disa nga kundërvojtjet e shkaktura në komunikacion, javën që lanë pas, prinë kundërvojtjet e egalimi shpejtësisë që janë 381 gjoba kundërvojse, mos përdërimi i rripjet sigurisë që janë 135 gjoba, përdërimi telefonit janë 99 gjoba, gjamat e erët janë 54 gjoba, drejtimi i mjetit pa patent shofer janë 51 gjoba, skadimi a fatit regjistrimit janë 35 gjoba, kyqja e parregullt në rrugën kryesor janë 5 gjoba, tekalimi në vit plot apo vend të ndaluar janë 4 gjoba, tekalimi i kolonës e automjeteve janë 3 gjoba, 2 gjoba i kemin për drejtuesit që kanë drejtuar automjetet e tyre në ndikimin e alkoolit. Një gjobë është mos respektimi këmbësorëve që policia ditën e parë ka lansuar një fushat rreth këmbësorëve. Pastaj kemi edhe 427 gjoba tjera që janë shkaktuar në komunikacionin rrugor. Policia e Kosovës po vazhdon fushatat e ndryshme për ngritjen e vetëdijesimit në mesin e shoferëve dhe kalimtarëve.